Protestat e opozitës nuk do të jenë politike, por kundër rritjes së çmimit të energjisë dhe taksave. Kreu i Demokratëve Lulzim Basha paralajmëroi reagimin e opozitës si një mas kundër shurdhërisë së qeverisë. Nuk ka këtu frymëzim politik. Këto janë protesta për bukën e gojës. Këto janë protesta për drejtat mohuara arbitrarisht, që janë në kushtetutë dhe në ligj, por që shkelen ditë për ditë. Kjo është mbi të gjitha një protest për një mënyrë të papranueshme të shikuarit gjërave, të vlerësuarit gjërave dhe të bërit gjërave nga ata që kanë sot fatet e vendit në duar. Çfarë shoqërie duam ndërtojmë? Një shoqëri të drejtë, bazuar në sundimin e ligjit, në shtetin ligjor, ku qeveria qendrore dhe lokale është një partner i biznesit, apo një shtet policor ku mendohet se zgjidhja për gjithçka është dajaku dhe gjopa. Kush është me këtë të fundit, na ka përballë e do na ketë përballë në të gjitha format dhe mënyrat. Përbashkë në rritje e çmimit të energjisë, jo vetëm që është shkelje premtimeve elektorale të së majtës, por mbi të gjitha një barre rënd në kurisë të qytetarëve. Nuk mbledhin parat për energjinë. Cila është zgjidhja? Rrisim çmimin e energjisë, heqim fashën mbrojtëse. Po 2.100.000 shqiptarë që preken nga kjo me çmime që mund të shkojnë deri në 70% më të larta se ato që paguajnë sot, problemi kujt janë? Kush merr përgjegjësi për ta? Pa përgjegjshmëria në vendimarrje po të cënon jo thjesht ekonominë, stabilitetin ekonomik dhe shoqëror, po të cënon vetë paktin shoqëror që kemi për 23 vitesh në këtë vend. Ku qeveria zgjidhet me votë në bazë të asaj që premton dhe jep llogari për atë që zgjidhet. Sepse nëse e çon keq e më keq, çfarë arsye kemi të vazhdojmë rrugtimin me këta njerëz? Në takimin e forumit të grave sipërmarrëse, kreu demokrat tha se kjo është përgjigje ndaj ndërhyrjeve antiligjore, të cilat po zëvendësojnë shtetin ligjor me atë policor. Receta e vetme që na rekomandohet nuk është dialogu, nuk është dëgjojmë çfarë probleme ka. Si mund të zgjidhim së bashku, se problemi i sipërmarrjes është dhe problemi i shtetit, është dhe problemi i qeverisë. Nuk është vetëm problemi i tregut. Por një mentalitet i verbër, i zëvendësimit të shtetit ligjor me shtetin policor. Duhet ta bëj fare të qartë që ne jemi për shtet ligjor, ne jemi për zbatimin e ligjit. Pa zbatim ligji nuk mund të ketë progres demokratik. Nuk mund të ketë shtet modern dhe europian, nuk mund të ketë Tiranë moderne dhe europiane. Po tjetër gjë është zbatimi i ligjit. Dhe tjetër gjë është shteti policor. Është terrori për të ngjallur frikën. Kjo e dyta, kurse si, nuk mund të zëvendësoj shtetin ligjor në një shoqëri që kërkon të ecë përpara. Sipas kryetarit demokrat, gjithçka sot në vend është më keq. Ai tha se rruga për të dalë nga kriza është ajo e uljes së taksave, rritjes së eficiencës dhe për një taksim të barabartë dhe jo preferencial. E do të rritet pra.